Java që po mbyllet nisi me teatrin si kryefjalë, por duket se po përfundon me shprehje frazeologjike të hedhura drejt njëri tjetrit, edhe në formë teatrale nga ata që drejtojnë politikën në Shqipëri. Me shpresën që fundjava të jetë periudhë përtypje ngjarjeve që fillimi i saj të prodhojë ndonjë akt konkret pozitiv, ne do të përpiqemi të hedhim pak më shumë dritë rreth disa momenteve që mendojmë se e ngritën temperaturën e politikës. Me mua në studio do të jetë Afrim Krasniqi, analisti i njohur politik, dhe po ashtu analistin dhe ekspertin e ekonomisë, zotin Dritan Shano. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me mua. Mirëmbrëma, mirë se vjetëm. Një ditë më parë do doja ta nisja menjëherë me deklaratat e ambasadores amerikane, e cila hodhi një deklaratë që ka vend në fakt për koment. Do doja ta ricitoja për të disatën herë që nga mbrëm. Shpresoj që fjalët për një marrëveshje prapakrave për të vrarë reformën në drejtësi në Shqipëri të mos jenë të vërteta. Reforma është e dhimbshme, e ngadalë dhe jo perfekte, por është e nevojshme, po bëm përparim dhe do të duhet të vazhdojmë. Le ta fillojmë me çkodimin e kësaj deklarate. Kujt i referohet ambasadorja në këtë mënyrë, ose për të qenë më të përgjegjshëm e më të përgjithshëm për çfarë donte që të rishte vëmendjen se po ndodh diku që po shkon përkundra shinave të shtruara nga vetë amerikanët. Zoti Krasniqi. Në fakt është një deklarate e pritshme, po të shikojmë kalendarin e muajve të fundit, reforma në drejtësi ka kaluar nga prioritet kryesor, ka kaluar në vendin e tretë apo të katërt dhe kanë kaluar prioritetet tjera politike më përpara. Dhe po ashtu është qartë që kemi pas një vullnet të dukshëm të liderëve kryesor politik, sidomos mazhorancës dhe presidencës, për të përdorur gjithë mekanizmat në dispozicion për të penguar deri diku reformën në drejtësi, për shkak se opozita nuk ka instrument për ta bërë këtë gjë aktualisht. Dhe nuk kemi realisht një forcë politike në Shqipëri e cila përkrahëtërsisht reformën në drejtësi, siç e kanë krijuar në para 3 vitesh amerikanë dhe Bashkimi Evropian. Janë një sër treguesish dhe procesesh që tregojnë të gjë, dhe dokumenti i cili u prezantua nuk është thelbi i këtij konflikti. Ai është një dokument pune dhe mendoj që marrëveshjet nuk bëhen asnjëherë me letër në Shqipëri. Por le të kujtojmë opinionit publik që përpara ca kohësh u miratuan ndryshimet në kodin penal me kompromis, me një praktikë antikushtetuese, dhe të gjithë u habitën se si u arrit një kompromis midis presidencës, të qeverisë dhe opozitës heshtur. Siç duket janë sër proceset që kanë ndodhur jashtë vëmendjes publike dhe ndoshta kanë bërë pikërisht edhe me këtë. Po ashtu janë elemente të tjerë, të cilët janë në mesazhet e shprehura nga liderit. Ky është shqetësim ndërkombëtar, ky është shqetësim që ku shpreh nga pala amerikane, siç duket jep efektin e vet, dhe deri diku ngjarja e sotme, ku ne i shohim liderit politik që sillen të urtë, që janë gatshëm për reforma, që janë gati të sakrifikojnë për gjithçka, sapo ka folur ambasada amerikane, e kupton pastaj se sa false janë ato deklarimet e famshme për sovranitetin, leadershipin, liderin global, e modelet e vendeve të suksesshme, modelet e suksesshme që na kanë prezantuar deri sot, dhe sa të brisht janë liderit kur bëhet fjalë për shtete demokratike si Shqipëria dhe Bashkimi Evropian dhe për potenciale të cilat mund nxjerrin pa skandalet e tyre, korrupsionin e tyre, gabimet e tyre, përgjegjësitë e tyre. Zoti Shano, si e lexuat këtë deklaratë ambasadores Kim? Shpresoj që fjalët për një marrëveshje prapakrave për të vrarë reformën në drejtësi të mos jenë të vërteta. Atëherë, unë besoj që në politikën shqiptare shumë të kalcifikuar të këtyre 30 vjetëve ka shumë politikanë që nuk tërhiqen nga politika nga frika e gjërave që kanë bërë në politikë. Ka një pjesë tjetër që janë futur në politikë nga frika e gjërave që kanë bërë jashtë politikës, dhe ka ca të tjerë që ndrojnë në sy hapur që të bëjnë o njërën ose tjetrën. Në këto kushte është krejt normale të mendosh që ata që zotërojnë, po them, vullat e politikës shqiptare të mos kenë një interes shumë të madh të drejtë për drejtë për reformën në drejtësi, sepse në një mënyrë ose në një tjetër mendojnë se në mos do preken drejtë për drejtë do i bjeri fuqia politike e ndërtuar për shkak edhe të kontrollit të mëparshëm mbi drejtësinë. Unë nuk mendoj që Departamenti i Shtetit, apo është shumë të themi Shtetet Bashkuara të Amerikës, do ta tolerojë këtë gjë për aq kohë sa është investuar drejt për drejt vetë. Natyrisht ne jemi dëshmitar të një vonese, të një ngadalësie shumë të madhe të reformës. Nëse i kujtoni, natyrisht i kujtoni sepse ju jeni gazetar dhe i raportoni me shumë më tepër frekuencë se sa gjithë ne të tjerë të gjëra, ju kujtohet apo jo batutat e famshme të ambasadorit Donald Lu
për kapjen e peshkut të madh, etj me radhë. Reforma në drejtësi nuk ka prodhuar as kapje të peshkut të madh, dhe mbi të gjitha e ka lënë këtë vend pa themele që është gjykata kushtetuese, dhe natyrisht kjo më shumë se sa Shtetet e Bashkuara të Amerikës i intereson bajlozëve politik të Shqipërisë, të cilët nuk duan as reformën drejtësi, nuk duan as proceset e integrimit në Bashkimin Evropian. Megjithatë, kujt mendoni se i drejtohej ambasadorja? Atëherë, unë nuk mund të vë gishtin të njëri apo ke tjetri, por është e qartë që në këtë mes forcat të cilat kanë një peshë të madhe për sa i përket avancimit të reformës në drejtësi janë në krahun e majorancës dhe jo të opozitës. Opozita ka dhënë disponibilitet, natyrisht të gjitha vërtetët e saj janë konfirmuar në kohë nga Komisioni i Venecias, por ama ata që kanë në dorë të shtojnë shpejtësinë, saktësinë, transparencën e kryerjes së kësaj reforme nuk gjenden në radhë të opozitës, përkundrazi janë të gjithë në krahun e majorancës. Zoti Krasniqi nuk vonoi dhe liderët e politikës nxituan cilit ishte i pari që t'i përgjigjej kësaj deklarate. Rama pak çaste më vonë përmes një thënie të ekspertit e mbështeti vetëm me fjalë deklaratën e zonjës ambasadore. Bashkohem ose jam dakord, shkruante Rama, dhe eksperti vjen në ndihmë teksa e citon dhe sipas Ramës do të thoshte në këtë rast, ferri është bosh, të gjithë djajt janë këtu poshtë. Cilët janë djajt të cilëve u referohet zoti kryeministër dhe nëse kanë zbritur këtu, ku më saktë? Denisa, unë dua të flas për gjëra më serioze sa batutat e ditës kryeministrit, kur reagon shteti kryesor, shteti amerikan për një problematikë themelore në Shqipëri, do duhet që përgjigja të jetë zyrtare dhe përgjigja është institucionale. Do duhet që qeveria të tregojë cili është raporti i tyre me reformën e drejtësi dhe ka disa raporte. Raporti politik, i cili nuk është përmbushur për shkak se ka pasur zëra brenda saj për të ndryshuar dhe kajen dhe nisma madje konkretësi që ishte rasti betimit i ndërmarrë në parlament, për të ndryshuar qasjen kushtetuese ndaj reformës në drejtësi. Së dyti institucionale, ekzekutivi ka një sër përgjegjësisë të cilat nuk i ka përmbushur, unë po i marr dy prej tyre. Një që lidhet me gjithë strukturën e asaj që quhet inspektori i lartë, i cili është krijuar që një janar dhe ende parlamenti nuk e ka miratuar as strukturën funksionale të tij, ndërkohë që ka kaluar çështje krejt parëndësinë e ditës, dhe po ashtu të gjithë përgjegjësinë e saj që kanë raport me bazën materiale, financiare dhe ligjore, nënligjore për kelegjen, kelepen dhe strukturën e tjetër. Dhe po ashtu kemi një sër lëvizjesh në drejtësi të cilat kanë marrë konotacione politike. Sa që ka dalë një vendim i cili ka shkuar për shtatë majorancë, është konsideruar sukses prej saj. Kur ka dalë një vendim kundër, është konsideruar dështim dhe ka pas anatemim publik ndaj individëve të cilët kanë marrë. Kur thelbi reformës ishte që gjyqet nuk do i bëjnë politikanët nga konferenca e shtypit, por do i bënin gjyqtarët dhe prokurorët. Kështu që këtë lloj këndvështrimi nuk mendoj që është zgjidhje kjo çfarë po ndodh, ta kalësh një qeshje kaq serioze me kaq batuta. Por unë bashkohem me kolegun dhe bashkohem me gjithë ata zërat të cilët kanë parë qartësisht se në agjendën e liderëve tanë politik nuk ndodhen të njëjtat prioritete që ka shoqëria shqiptare, të njëjtat nevoja që ka shoqëria shqiptare dhe që duhet të ketë një vend serioz si Shqipëria nëse do vërtet të bashkohet procesit e integrimit. Dhe janë çështja reformën drejtësi, çështja luftës kundër korrupsionit, ndoshta edhe ndihma për SPAK dhe strukturat e tjera ndaj krimit të organizuar dhe pa ashtu sidomos kriteret e Bashkimit Evropian për anëtarësim. Fakti që ne po na shtohen vazhdimisht kritere dhe nga 7 kemi shkuar deri tani në 12, do thotë që gjëra nuk kanë shkuar mirë dhe përgjegjësia duhet kërkohet nga ai që na bën batuta, domethënë nga ai që ka pushtet më të madh në Shqipëri, që në këtë rast është kryeministri. Por unë dua t'i kthem edhe një lloj asaj çfarë ju thatë kush është përgjigjja, kush është përgjegjës. Nuk janë vetëm liderit politik. Le ti marrim strukturat e drejtësisë. Kur kemi zgjedhur kelegjen dhe kelepen, kemi menduar që ata janë vetuar në kushtetutë dhe respektojnë kushtetutën dhe do vazhdojnë të dalin për zot punës për cilën kanë marrë. Dhe është absurde që ne shohim vonesa në veprimet e tyre, nuk shohim leadership, nuk shohim strategji, nuk shohim vizion, dhe kemi raste konkrete si që ishte kriza e fundit me kryetarin e Ketit, ku struktura në vend që të marrë vendim thotë do pyes ekspertët ndërkombëtar. Ata kanë kushtetutën përpara dhe me drejt pala amerikane deklaroi që ata janë autonom për të marrë vendimet e tyre dhe nuk duhet për gjithçka të bëjnë të fusin ndërkombëtarët në lojën dhe në vallën e tyre. Dhe po ashtu, e gjithë struktura e drejtësisë do duhet të plotësohej me prurje të reja, me një reformim të shkollës së magjistraturës, të sistemit, të standardeve të vlerësimit dhe vettingut dhe të krijohet besimi publik që në Shqipëri vërtet po ndodh një revolucion në konceptin e së drejtës, gjë që deri tani ka lënë shumë për dëshiruar.
Megjithatë, sot ambasadoria shkoi për një vizitë edhe në ambientet e KPA-s, një nga hallkat e rëndësishme të vettingut, madje hallka e fundit që i vë vulën personave, le të themi, që shkojnë më tej apo jo. Dhe prej aty lëshoi edhe një tjetër shigjet, nëse mund ta quajmë kështu. Ka ardhur koha të rreshtet së bëri lojra dhe të realizoni reformën e drejtësi. Pra kemi dy momente nga mbrëm deri sot, në një kohë shumë të shkurtër, ku ambasadorja e rëndësishme na thot jo më larg, por troç. Ka përpjekje për të minuar reformën përmes një marrëveshje prapa krave dhe se po luan lojra ndaj boll me to. Zoti Shano, çfarë loje mendoni se po luhet që i trëmbet ambasadorja Kim? Atëherë, gjithë procesi i formimit të institucioneve të drejtësisë me gjitha ato emrat me akronime që vetëm një njeri i cili ka nevojë ta studioj mund t'i mbaj mend, por që unë as nuk i paragjykoj dhe as i gjykoj, thjesht i shpresoj njësoj si dhe Afrimi më përpara që ato do marrin kurajo të veprojnë në përputhje me kushtetutën edhe me atë, po them, tagrin për të cilin janë krijuar. Atëherë, unë mendoj që i gjithë procesi i ngritjes së kësaj ngrehine ka qenë shumë fort i ndikuar politikisht. Dhe brenda kësaj ngrehine mendoj që mund të ketë ende njerëz të cilët kanë kapërcyer filtrat dhe sitën duke bërë ndonjë hile. Problemi është që nëse kjo ka ndodhur dhe këta zbulohen tani, gjithë procedurat e bëra deri më tani për vettingun e gjyqtarëve, juristëve e me radhë do mund të interpretoheshin si të pavlefshme apo të pasqaruara mirë apo të ngjyra me padrejtësi, jo me drejtësi. Dhe kjo do ta frenonte fort të gjithë këtë reformë, e cila në vetvete është shumë e ngadalt në gjykimin tim personal. Këto lojra natyrisht që nuk i ka bërë ambasada amerikane, këto lojra në thonjza janë produkt vendas dhe bëhen si lëvizje shahu në mënyrë që të ruhet kontrolli politik mbi formimin e këtyre institucioneve. Në fakt, ajo që do duhet të ndodhte do ishte pikërisht kjo, eliminimi total i kontrollit politik, i duhmës politike mbi procesin e kësaj reforme. Njerëzit, përveç se të shprehin mbështetjen totale, dhe kur them njerëzit e kam për presidentin, e kam për kryeministrin, e kam për kryetarin e opozitës, përveç se të shprehin mbështetjen totale ndaj kësaj, do duhet realisht të mos luanin më me taktika politike e me radhë, por të shtynin fort, të vendosnin para presionit të gjitha institucionet e reformës që ato të kryenin punën. Kjo nuk ndodh dhe mendoj që është mjaftueshëm kaq që të quhet lojë dhe që duhet ndërprerë. Zoti Krasniqi? Procesi kryesor, procesi i vettingut praktikisht ka vonuar shumë më tepër sa pritshmëritë. Dhe kanë qenë mundësitë për të ecur shumë më shpejt, edhe duke i kthyer, meqense si tani u bë traditës, palës amerikane, para pak ditësh ambasadorja ishte në komunikim me një nga drejtuesit e strukturave pikërisht për këtë arsye. Dhe gjithë shohim që praktikisht është shumë i vonuar. Së dyti ndodh një fenomen absurd. Ne bëjmë vettingun për çdo gjyqtar e prokurorit Shqipërisë dhe i kalojmë drejtuesit e tjerë nivele të larta pa vetting për shkak të kurtheve të vogla ligjore që janë krijuar në zbatimin e reformës në drejtësi. Pavarësisht këtyre elementeve dhe pavarësisht procedurës, reforma ka nevojë për integritet, ka nevojë për sjellje morale, ka nevojë për një sens përgjegjësie dhe duhet të ketë shumë më tepër transparencë në gjitha këto lloj procesës. Po ashtu publiku ka pritur që kur s'pak është krijuar, nuk do merret thjesht me ato doset e kriminalëve të rëndom që gjithë Shqipëria i njeh, çdo qytet i njeh dhe aty kemi pasur dhe me SPAK dhe pas SPAK ata të përgjigjeshëm përpara drejtësisë. Ne presim që SPAK të merret me dose serioze. E imagjinoni sikur vërtet struktura e prokurisë, struktura posaçme ta shurtonte problemin për cilën sot gjithë Shqipëria flet, atë që quhet dosja korruptive e teatrit kombëtar. Nuk do kishim as përplasje, nuk do kishim incidente, nuk do ishte Shqipëria headline në mediat ndërkombëtare për zëra negativ dhe nuk do humbim kaq shumë shanse dhe energji
për gjëra për cilat mund zgjidhesh një shtet ligjor. Mungesa e instrumenteve së drejtës dhe besimi se institucionet e drejtës janë gatshme për vepruar na ka prurë në këtë lloj situate. Dhe Shqipëria ka nevojë për një drejtësi e cila jep shembuj. Pala amerikanë gjithmonë ka thënë duam prokuror me dinjitet, njerëz kurajos që të veprojnë. Po këto janë rastet për të vepruar. Çfarë vështirësie ka për të fituar një dosje 2 vjet dhe për të dhënë përgjigje publike, kush është përgjegjës për këtë gjë, kur ajo në një vend normal ndodhe për një javë, sepse janë praktika, janë ligjore dhe verifikohen të gjitha. Dhe një sër elementesh të tjerë, nëse vërtet do ishin funksional, do të jepshin edhe shtetit një lloj serioziteti, demokracisë tonë një lloj natyre funksionale, kurse heshtja, kalimi rutinë dhe trajtimi edhe i spakut, edhe i strukturave posaçme, edhe prokurorisë, edhe gjykata kushtetuese dhe gjykatës lartë si mandat i ri gjatë 9 viteve dhe na aprovoni, nuk është kjo zgjidhja për reformën drejtësi. Qytetarët kanë nga pritshmëria për të larguar disa të korruptuar ose disa individ tjerë të cilët kanë pas probleme me deklarime, nuk mjafton me kaq, presin drejtësi dhe ende drejtësia nuk ndihet. Dhe nga ana tjetër, marrëveshja jonë në vitin 2016 ka qenë që do votojmë reformën drejtësi, jo se deshën politikanë tanë. Ju kujtohet mesazhi i famshëm i orës 12. Politikanë tanë votuan dhe sot thonë një krenare votuan. Me votuan se u detyruan ta votojnë. Shumica e tyre as nuk e kanë lexuar, as nuk e kanë kuptuar reformën drejtësi dhe kjo rezultoi sidomos në debatet që ndodhen më vonë për ligjit e reformën drejtësi. U votua sepse u kërkua me insistim nga pala amerikane dhe nga Bashkimi Evropian. Dhe si të tilla, këto dy partner kanë një përgjegjësi për ta ndjekur zbatimin e reformës. Kanë kujdestarinë e reformës dhe në fund fare janë pa konflikt interesi në Shqipëri, sepse asnjë prej tyre nuk ka as agjend politike, as nuk është pjesë e palëve politike dhe si të tilla kanë shumë më tepër besim publik se sa këta zotrinj që e trajtojnë Shqipërinë si pronë e tyre private dhe duan ta kenë drejtësinë të tyre. Meqense asnjëra nga palët nuk flet me emra, le të përpiqemi që të flasim ne të paktën me emra. Të njëjtën pyetje që në fakt i drejtova zotit Shano pak më herët, por më lejo zoti Krasniqi ta riformuloj. Presidenti nxitoi sot paradite të dalë në një konferencë të gjatë për shtyp ku e përsëriti disa herë se shigjetimi mbrëmshëm për një lojë prapakrave nuk i adresoi atij. Natyrisht që deklarata e fortë e ambasadores nuk ishte as emër, as iniciale dhe të gjithë ne mund të kemi ide tona se kujt mund t'i adresoj. Por të gjitha palët, sipas mënyrës së tyre, nxituan që tonin nuk e ka patur me ne. Atëherë, me kë mund ta ketë patur zonja ambasadore? Unë personalisht duke lexuar dhe dokumentin me cilën ka shpërndar precedenca, mjafton një pikë, ajo ku thuhet që Këshilli Politik të trajtojë dhe reformën kushtetuese për reformën dhe pjesën e reformës drejtësi, që i vëminus gjithë deklaratës, pavarësisht se disa nga pikat ishin të qarta. Është e qartë që në Shqipëri aktorët më të interesuar për reformën që kanë pushtet janë kryeministri dhe presidenti, me strukturat pas tyre, pa ashtu opozita, por opozita në kushtet aktuale nuk ka pushtet, por ka interes, sepse është le të thuash, unë nuk jam pjesë e sistemit, por në memorien tonë është e vështirë të gjejmë një qendrim edhe të opozitës kur ka përkrahur një reformë, përveç reformës së madhe kushtetuese, një akt për shembull, kur është kërkuar një gjyqtara, një prokurora, është marrë një mas të thotë, prit, kjo është shembull pozitiv, këtë e përshëndesim. Por reforma e drejtësisë ka nevojë për element tillë, ka nevojë për një element besimi. Edhe nëse për shembull u krijua spaku, le të themi që t'i japim kohë për të krijuar, t'i japim mundësinë për të vepruar dhe do duhet që gjithë aktorët politik ta përkrahin. Ta përkrahin, pa ashtu prokurorin e ri përgjithshëm, pa ashtu anëtarët e gjykatës kushtetuese, pa ashtu treshën e shkuar në gjykatën e lartë. Domthonë duke dhënë ca shenja që gjërat kanë filluar të ndryshojnë këtë vend. Për sa kohë asnjëri nuk e ka bërë dhe për sa kohë të gjithë e dimë që individët më të pushtetshëm në Shqipëri, por edhe më të pasur në Shqipëri, vetëm për shkak të pasurisë që buron nga funksioni zyrtar dhe jo nga biznesi i tyre personal, janë të emra që ne përmendëm që janë liderit kryesorë të Shqipërisë. Dhe këta janë në përgjegjësit kryesorë për gjëra që po shkojnë keq në Shqipëri. Nuk ka nevojë për histori të madhe për gjetur cilat emra. Por kë ka ambasadorja, duhet pyetur ambasadorja. Por ne besojmë që janë ta, pavarësisht se nga ana tjetër, po këta janë partnerët kryesorë të faktorëve ndërkombëtar. Edhe nëse ndërkombëtarët duan një marrëveshje, prapë me këta do arrin. Dhe ky është paradoksi i demokracisë. Sepse nga një anë këta janë atemohen dhe kuptohen, etiketohen dhe këta janë e keqe Shqipërisë, pengesa e Shqipërisë për ecën përpara, po nga tjetra anë këta janë njerëz që kanë mandatin, kanë vulën, kanë të drejtë e firmës për të marrë vendime për ne, siç e kanë bërë në mënyrë vazhdueshme. Dhe përsëris, edhe ndryshimet në kodin penal, unë personalisht jemi zhgënjur që edhe aktorët ndërkombëtar e përkrahen si procedurë dhe quajtën praktikë demokratike, kur ishte deformimi i parimit kushtetues në kohën e epidemisë. Dhe pati një kompromis të heshtur midis dy palëve dhe pa ashtu përfshirje direkte e presidentit që nuk ishte zakonshme për një rol presidencial. Rastet e tilla të bëjnë që të kuptosh që këtu fshihen interesa shumë të mëdha dhe interesat personale ndonjëherë i bëjnë lideri takohen aq shpesh dhe aq shumë, sa për shembull edhe sot në reagim ju pa që pati ftesë edhe nga kryeministri,
për një dialog. Po mund ta bëje dialogun para se të ndodhte ora 4 e ditës diel, para se dërgoje 6 forca policie për të krijuar tension politik në Shqipëri. Mund ta bëje para 3 muajsh, mund ta bëje para 6 muajsh kur doli vendimi kushtet e Bundestagut. Mund ta bëje kur do dhe nuk mund ta përdorësh dialogun thjesht e vetëm se ke nevojë se një moment vështirë. Po ashtu opozita, nuk mjaft të thuash të shkojnë tryezën zgjedhore dhe le të bëjmë reformën pasi të kemi kohë më vonë. Ka dy gjëra daneze në këtë lojë. Pati një projekt danez për kodin penal dhe e miratuan gjithë me konsensus. Tani ka një formulë daneze për sistemin zgjedhor dhe refuzojnë gjithë me konsensus. Dhe ky është paradoksi i madh. Atëherë ke vështirë për të kuptuar kush janë angjit dhe kush janë djajt në këtë histori. Zoti Shano qëndron në të njëjtën lime me zotin Krasniqi apo jo për gjitha çështjet që renditi? Atëherë, jo, natyrisht që me bie në linja të gjëra dakord me zotin Krasniqi, as që diskutohet kjo gjë, është evidente. Dialogu del nga xhepi ose nga kapelja si atij prestigjatorit në cirk, nga ato autoritete të cilat pretendojnë se mendojnë për të mirën e shqiptarëve dhe në fakt janë duke i bërë shërbim vetëm interesave të tyre për të ruajtur të paprekur pushtetin dhe për çfarë duan pushtetin, për të bërë më shumë para, për të patur më shumë pushtet, për të bërë më shumë para, pra është një cikël i cili është i dukshëm dhe i verifikueshëm nga çdo instancë e cila merr përsipër do marri nesër pas nesër përsipër të verifikojë burimin e pasurisë të njerëzve të politikës në Shqipëri, sepse për fat të keq është evidente që në politikën shqiptare njerëzit pasurohen. Ajo që dua të them është kjo gjë, që në një shoqëri demokratike përgjegjësia më e madhe është e atij që ka pushtetin. Kjo është pak po e sigurt, edhe pse në teatrin e politikës shqiptare në këto vite kemi parë tentativa shumë të forta mediatike dhe jo vetëm nga ana e mazhorancës për të hedhur fajin në kampin e opozitës, e cila në momentin që flasim nuk ka në dorë instrumenta më shumë se sa kishte kur votoi në mënyrë unanime ndryshimet kushtetuese që sollën iniciuan reformën në drejtësi dhe ka dhënë disponibilitetin e vet gjatë gjithë kësaj kohe, por ka bërë dhe observimet e veta sepse filtrat e përdorur nga mazhoranca për të ndërtuar institucionet e drejtësisë kanë qenë filtra të pistë sipas gjykimit të opozitës, të konfirmuara këto edhe nga arbitrat i jashtëm, siç është rasti i Komisionit të Venecias. Natyrisht që opozita duhet të tregojë një konsistencë dhe vendosmëri më të qartë, më të shquar në mënyrë që të detyrojë dhe mazhorancën edhe aktorë të tjerë të lënë hilet taktikat e vogla dhe të fillojnë të dorëzojnë pushtet, sepse këtu bëhet fjalë për këtë gjë, për dorëzimin e pushtetit. Dhe nuk ka gatishmëri të madhe, sidomos nga ata që e posedojnë pushtetin aktualisht. Megjithatë, ndalemi pak tek artikulimi kryesisht i javëve të fundit, e parë në një plan të përgjithshëm, të gjithë po thonë se i kanë kryer aktet e tyre, tani topi është gjithnjë në fushën kundërshtare. Presidenti mbrohet duke nxjerrë një platformë me 14 pika, që sipas tij mund shtohen edhe plot pika të tjera, të cilat u ka çuar edhe partive, edhe ambasadorëve pikërisht për çlirimin sipas tij të këtij ngërçi. Rama thot nga ana tjetër se një platformë të tillë nuk e ka parë kurrë, kreu i Partisë Demokratike nga ana tjetër po sot tha se është gati që të rikthehet tryezës reformës zgjedhore dhe me sa duket, në mos ndoshta që të hënën, të martën do të rifilloj puna në tryezën e Lëmbosh. Por e gjithë kjo situatë e krijuar me kaq ngutë, me kaq nxitim, vetëm pak orë nga demaskimi një marrëveshje pas krave nga ambasada amerikane. Çfarë na lë të kuptojmë? Përse gjithë ky nxitim? Atëherë, unë nuk mendoj që ambasada amerikane bëri ndonjë demaskim. Okay? Ambasada amerikane hodhi një indicje që kjo mund të ketë ndodhur. Tani, ne jemi në shoqëri ku fjala e ambasadorëve të rëndësishëm dhe më të rëndësishëm se ambasada amerikane në Republikën e Shqipërisë në këtë gjendje që ajo është, nuk ka, krijoi menjëherë këtë reagim nga leadershipet politike, të cilat me ç'duket nuk janë fare të pastra dhe duke qenë se i druhen një avancimi apo një shpjegimi të mëtejshëm
nga ambasadori amerikane se çfarë ajo kishte në mendje dhe që unë shpresoj që ju si gazetar ta qëmtoni në ditët që vijojnë, dolën atje dhe thanë që ne jemi më partizanët, ne jemi ata që do ta çojmë përpara këtë gjë, a thua se deri tani nuk kanë qenë po këta të cilët në një mënyrë ose në një tjetër me takticizmat e veta e kanë vonuar këtë gjë. Nëse duam të flasim për reformën në drejtësi, unë mendoj që ajo do të kishte mbaruar dje. Ne jemi shumë vonë, domethënë mungesa e një elementi thelbësor të bashkëjetesës të njerëzve në një shtet demokratik, siç është rasti i mungesës gjykatës kushtetuese, ka prodhuar konflikte mbas konfliktesh dhe ka lënë hapësirë të lirë të gjithë banditëve, oligarkëve etj me radhë për të bërë çfarë të duan me shqiptarët, me jetën e tyre, me pronën e tyre private dhe publike. Sepse sot që flasim për shkak të një vonese kaq të madhe në zbatimin e kësaj reforme, unë, Afrimi, edhe ti që po diskuton me ne, nuk kemi absolutisht asnjë të drejtë individuale, sepse të drejtat ekzistojnë kur ekzistojnë institucionet që i garantojnë ato. Në mungesë të institucioneve garantuese të drejtat janë imagjinare. Dhe ajo që ndodhi me teatrin në fillim të kësaj jave e vërteton eksaktësisht këtë gjë. Zoti Krasniqi, një opinion tuaj. Unë kam bindje personale që ajo çfarë tha ambasadori amerikane mendojnë shumica e shqiptarëve, sidomos ata që nuk bëjnë pjesë partitë politike. Kështu që është një artikulim, një shqetësimi, jo një marrëveshje dhe një pazari për askrave. Këta janë gjithmonë në marrëveshje dhe në pazare. Nuk është qeshja se është zbuluar ndonjë gjë. Thjesht kanë vendosur flasin me zot lart, por është e pamjaftueshme. Është e pamjaftueshme nëse nuk ndryshojnë gjërat në Shqipëri. Dhe për të ndryshuar gjërat në Shqipëri, pak mekanizma kemi në dispozicion. Ose do bëjmë të veprimin për cilën me drejt kolegu thotë, ti mbushim misionet, ti plotësojmë misionet dhe kërkojmë përgjegjësi ndaj tyre, dhe të mbajnë premtimet kushtetuese, ose ka mekanizma ekstra që janë përdorur në vendet e tjera dhe ndonjëherë edhe në rastin e Shqipërisë. Ne kemi individ në listën e zezë amerikane, kemi individ të cilët janë penalizuar nga institucionet të ndryshme ndërkombëtare, kemi individ që bëjnë pjesë në raporte ndërkombëtare në mënyrë permanente, por që riciklohen politikën në Shqipëri. Është e mirë t'ja themi publikut të gjë, jemi ndershëm me publikun dhe t'i themi që këta individ janë përgjegjësit ku ndodhet Shqipëria. Dhe ka një sër mekanizmash. Po ashtu nëse shohim misionet sot, hiç pjesën e drejtësisë. Ne kemi një numër të madh misione të cilat janë pa mandat. Ju ka marrur mandati prej një vit e gjysmë Kelesheja për shembull. Apo struktura tjera. Edhe ama që mbulon median i ka marrur mandati prej kohësh. Edhe Këshilli Drejtues Televizionit ka më shumë se një vit që ka marrur mandati. Askush s'kujtohet, sepse këtu është bërë, nuk ka nevojë për gjykatë kushtetuese, kështu që s'ka nevojë për asgjë, dhe kush është më i forti, kush ka policët pas vete, mund të bëjë gjithçka. Dhe ky është jo vetëm ta fysh shtetin dhe s'drejtën, po ti thua shqiptarëve largoni një orë më parë nga ky vend. Dhe në këtë lloj situate ne duhet kemi ca shenja. Për shembull, po ju marr një zhvillim pozitiv. Zhvillim pozitiv muajt e fundit ka qenë një lloj retorike aktorëve politik, e opozitës, por edhe aktorëve tjerë, edhe presidentit, edhe disa nga mazhoranca për dërguar dosje në SPAK, dosje korruptive ndaj njëri tjetrit. Por ne duam dim që kur dërgohen të dosje, dërgohen për të arkivuar, apo dërgohen për të hetuar. Dhe nëse vërtet janë duke hetuar, sepse ditën që do hetohet një dosje dhe ditën që do kemi një politikan përballë drejtësisë, për korrupsion, nga këta politikanë të shumt të korruptuar që kanë në Shqipëri, ajo do jetë dita e parë e reformës drejtësi dhe ajo do jetë dita e parë e një Shqipërie ndryshe. Deri në atë kohë, marrëveshje do kemi, pazare do kemi, rotacione personale do kemi dhe oligarkë që bredhin nga njëra palë të pala tjetër do kemi. Megjithatë, e habitshme se si disa tuite nga ana e ambasadës amerikane kanë vënë në lëvizje le të themi të gjithë politikën. Sot përsëri ambasadoria përmes një Twitteri na futet edhe një herë në qerthullin e pikpyetjeve. E mirëpresim vendimin e liderit Partisë Demokratike Lulzim Basha për të përmbyllur reformën zgjedhore. Presim që edhe krerët e tjerë të ndjekin shembullin e zotit Basha. Publiku sa herë dëgjon një deklaratë nga ambasada amerikane kërkon ta përkthej përveçse nga anglisht në shqip edhe nga shqip se kujt po i adresohet ajo. Në këtë rast, duke qenë se edhe kryeministri e përshëndeti kthimin e opozitës jashtëparlamentare në tryezën zgjedhore. A kemi të bëjmë me një bindje në grup të palëve të paktën vetëm për reformën zgjedhore? Zoti Basha e përmendi sot që ne do të kthehemi në tryezë. Në dijenin tim opozita ka vendosur për të kthyer në tryezë jo sot, por ditën e parë pas protestës në mbledhjet kryetarëve të partive opozitare që është bërë. Thjesht kanë pritur momentin që të largojnë ato emocione sepse ka interes taktik.
që të marrë pjesë reformën, mos marrë një përgjegjësi publike për dështimin e reformës, kur praktikisht nuk ka arsye, kur ka prioritete të tjera, kështu që është më shumë lëvizje taktike. Edhe mazhoranca gati duket sikur është interesuar për të mbyllur ca element reformës. Ai që më shqetëson mua nuk është lajmi sot që liderit reaguan për reformën dhe ambasada i përshëndet. Ai që më shqetëson mua është që nuk do ketë reformë dhe ky është problemi kryesor për shqiptarët. Do kaloj data 31, do miratojnë diçka, por nuk do jetë reforma kjo. Nuk do ketë reformë nëse nuk ndryshon sistemi i përfaqësimit. Do miratoj diçka vetëm mazhoranca vet, numrat i kanë parlament për ta kaluar. I miratojnë edhe me konsensus, nuk ka rëndësi, por do miratojnë rekomandimet e Odirit ose BE që nuk janë reformë, janë elemente vegjël të reformës zgjedhore, por nuk janë në thalb reformë. Nuk zgjidhin çështjen e financimit të partive politike, nuk zgjidhin çështjen e kandidatëve dhe listave të hapura apo mundësive që qytetari zgjedh individ, nuk zgjidhin çështjen e transparencës dhe largimit të individëve të kriminuar nga politika, kur nuk i zgjidh të katra. Çfarë reformë është ajo? Ajo është eksperiment. Ka element të ri, ndjenin time ka rënë dakord për shembull, dhe dje është raportuar në turizëm ndërkombëtare, në mënyrë informale, është rënë dakord për bërë test me përdorimin e teknologjisë në 2 nivele, në verifikim dhe në votim, në zona pilot caktuara, po këta janë eksperimente, nuk janë reforma që të sjellin ndryshimin në Shqipëri. Reforma që të sjellin ndryshimin në Shqipëri është të krijojmë institucione dhe tulim pushtetin e liderëve politik dhe partive politike. Nëse bëjmë të gjë dhe hapim sistemin për urje të reja, për konkurrencë, për alternativa. Pakte nuk është reformë, është kalim i një situate për shkuar në Bruksel dhe për thënë ja, nga 12 detyrat 5 i kemi bërë, po në fakt nuk kanë bërë kryesore dhe kjo është ajo çfarë na shqetëson më shumë. Dhe kam përshtypjen edhe mesazhi i palës amerikane është edhe për thënë që përfutur rivalitet midis palëve. Se në moment që i thua njërës palë, mirë që reagoj dhe ku janë tjerë dhe pala tjetër vonon 5 minuta dhe reagon, e kupton ku kanë përfunduar liderit tanë, gjithë ndjekun Twitterin, Facebookun, që thotë ambasada amerikane, që thotë ambasada e BE-s, dhe me herë reagojnë pozitivisht unë jam me ty, unë jam me ty, unë jam me ty, dhe këta liderit që na bëjnë ne si të plotfuqishmit ku na kanë përballë pronës tonë, përballë drejtave tona, përballë gjithçkaje që përfaqëson shoqërinë shqiptare. Dhe pse ndodh kjo gjë? Më lejoni bëj vetëm një krahasim, është si puna jon kur shkojmë te mjeku. Kur mjeku na thot ka ndalë analizat keqe dhe shoh diçka keqe ti, ne dorëzohemi komplet dhe lutim Zotin që s'kemi gjë të keqe. Edhe kur ambasada amerikane ju thot kam një rezervë për ju, ta dorëzohen komplet sepse kanë shumë gjëra, sa thon cilën do më nxjerr, jo a kam, cilën nga ato do më nxjerr. Zoti Shano, nga njëra anë mazhoranca fton opozitën të rikthehet në tryezë, nga ana tjetër opozita thotë se do të rikthehem, por pres përgjigje nga ana e mazhorancës, nga e hëna nëse marrim të mirëqenë që mund të rikthehen sërish në bisedime, vetëm 5 ditë kohë kanë palët bashkë për të arritur. Nuk do kthehen sepse është ditë pushimi. Është një ditë pas festës Bajramit, po, të martën, atëherë mbeten edhe më pak ditë. Kështu që ka një insistim të përhershëm nga opozita sa i përket çështjes financimit të fushatave elektorale, dhe kjo është një gjë që unë e vlerësoj tej mase, me Afrimin e kemi ndarë edhe kur kemi pas rast të jemi në televizionin tuaj, sepse është një nga gjërat për mendimin tim kyçe që do ta lehtësonte shumë prezencën apo atë peshën e rëndë që kanë parëllinjtë e mëdhenj të Shqipërisë në krijimin, formatimin e përfaqësimeve politike. Kjo është një gjë që unë e di me siguri që opozita po e shtyn. Mazhoranca nga ana e vet është e kënaqur, natyrisht, domethënë ndaj me Afrimin të njëjtin ndjeshmëri që sa i përket mënyrës se si reagohet nga çdo cicërim që vjen nga rruga e Elbasanit, gjë që për mua është ka momente edhe poshtëruese, po që se duam, po kjo ka të bëjë me numrin e skeletëve që secili nga personazhet e përfshirë ka në dollap, dhe kjo nuk është një gjë e mirë për sa i përket zhvillimit politik dhe shoqëror në Shqipëri, por unë jam i sigurt që sot me deklaratat e veta përfaqësues mazhorancës kanë filluar të frenojnë sa i përket avancimit në reformën në drejtësi. Ndaj me Afrimin të njëjtën qasje sa i përket sistemit. Sistemi jonë zgjedhor që në vitin 2008 e këtej është një sistem praktikisht feudal, ku baroni, konti, mbreti, ku ta dijon se çfarë është i gjithë fuqishmi, dhe natyrisht që do të dëshironja që ne të kishim një sistem i cili mund ta kuronte këtë sëmundje të rëndë
që plakosi që nga marrëveshja 2008-ës, por nga ana tjetër unë mendoj që edhe strukturat e brendshme të partive do duhet të merren një rol më aktiv. Flas në rastin e Partisë Demokratike, ku Këshilli Kombëtar dhe Kryesia nuk kanë arsye pse mos kontribuojnë në mënyrë aktive dhe publike në sa i përket formatimit të përfaqësimit politik të kësaj force politike. Nuk ndodhi në 2017, por ne duhet nxjerrim mësime nga 2017 dhe nuk kemi pse mos ta korrigjojmë këtë gjë, sepse edhe në avancimin e madh që po bëhet, listat hapura, e kush do i formatoj ato lista, po i njëjti person në rastin konkret. Kështu që nuk ofron një zgjidhje siç do dëshironim që të ishte sistemi, pra që të afronte vullnetin e qytetarëve ta replikonte atë me sa më shumë besnikëri në përfaqësim. Pra, çdo gjë e cila fillon dhe mbaron tek stilolapsi i kryetarit, sado e ndryshme mund të jetë, për mendimin tim nuk e ndihmon zgjidhjen e atij problemi dhe atij ngërçi që ne kemi, ku vullneti i njerëzve përthyet në mënyrë krejt të ndryshme në përfaqësim. Personalisht kam qenë gjithmonë një mbështetës i fortë i sistemit majoritar me 2 raunde dhe pastaj edhe e korrigjojmë po të duash me ato 40-ën e famshme që ka qenë më përpara, por unë këtë e them nga pozita që Shqipërisë i duhet një sistem i cili nuk i shërben interesit të sotëm të individëve që artikulojnë nevojën apo llojin e sistemit që do duhet. Ne duhet një sistem që t'i shërbejë Shqipërisë në afatgjatë dhe duhet ketë një synim të vetëm, të përputhi në mënyrë sa më besnike vullnetin e qytetarëve në përfaqësimin politik. Le të mbetemi edhe për pak çaste tek drejtësia, ditët e fundit, siç edhe gazetarët tanë kanë raportuar, kemi të paktën 2 ngjarje nga fronti i luftës për drejtësinë e re. Një nga gjyqtarët e KPA, zoti Luan Daci, u pezullua nga Spaku për fshehje të faktit se kishte falsifikuar dokumentat. Ai ishte shkarkuar nga detyra në sistemin e drejtësisë në vitin 97, por kjo hap një çështje të re dhe jo të vogël për diskutim. Janë më shumë se 30 personat e hequr nga sistemi i drejtësisë përmes kësaj hallke të re që quhet KPA. Këta e kanë çuar çështjen në Strasburg, i cili sugjeron se nëse një gjyqtar i strukturave të reja të filtrimit pezullohet nga detyra, atëherë automatikisht vendimet që janë marrë për sa kohë ai është në detyrë bëhen nul. Sa do e ngatruar të jetë kjo, pyetja ime është e thjeshtë. A vë kjo në pikpyetje të gjithë ngrehinën e reformës në drejtësi të paktën deri në këto momente? Patjetër, Afrim, sepse unë shumë shkurt për këtë gjë. Unë këtë ceka në pjesën e parë të bisedës. Këto janë ato hilet e filtrave të cilët kanë prodhuar emërime të tilla, të cilat në një moment të dytë mund të krijojnë eksaktësisht një problematik e cila e stopon reformën në drejtësi. Unë uroj që të gjendet një mekanizëm, një deus ex machina që kjo mos të ndodhi, por që në rastin konkret kjo mund të stoponte gjithë progresin e bërë deri tani. Dhe neve të dy ne që folëm këtu sot, po dhe ndjeshmëria e gjithë shqiptarëve është që reforma në drejtësi ka qenë jo e ngadalë, po shumë e ngadalë. Dhe nëse ti i mbivendos dhe incidente të tilla që hedhin dyshim mbi cilësinë dhe integritetin e kompozimit të institucioneve të saj, atëherë neve kemi një problem shumë të madh. Zoti Krasniqi, mund të shtojë edhe diçka përpara se të përgjigjeni për të lidhur ndoshta 2 çështjet, për t'ia shtuar dozën kësaj pikpyetje. Sot ishte një tjetër rast i ngjashëm i një gjyqtare, zonjës Muçmata, e cila u shkarkua nga hallka KPK e vettingut, por pikërisht nga një antare, e cila edhe kjo në vitin 96 pas ka qenë shkarkuar nga detyra. Sa e hap kjo, le të themi, debatin për atë që tham edhe më lart, pra të besueshmërisë reformës në drejtësi? A ka rënë reforma apo kemi shpresë se pikërisht këto të vërteta që po dalin në shesh mund ta fusin në shinat e duhura? Duhet ndajmë 2 gjëra. Pari legitimiteti vendimmarrës dhe pastaj perceptimi ndaj institucioneve. Në lidhje me legitimitetin nuk besoj që ka problem as me gjykatë në Strasburgu dhe as me nivelet tona drejtësisë. Ne kemi pas edhe ke legjenda ke Le Pen, sidomos ke Le Pen, ku disa antarë kanë humbur mandatin gjatë rrugës për shkak humbjes procesit vettingut. Tek Kedi kemi pas ashtu antarë që kanë humbur, kështu që askush nuk i ka vendosur ligjërisht në diskutim vendimmarrjet e tyre. Për sa kohë që nuk ka pas një vendim formës për. Edhe në rastet konkrete ndjenin time ka më shumë persona,
ka dhe në KPA, por ka dhe në KPK, individët cilët në shkurën kanë pas probleme dhe që do duhet ishin ndoshta dhe parandaluar në konkurimin e tyre në atë periudhë. Por kjo nuk e prek legitimitetin e reformës dhe legitimitetin e vendimarrjes që kanë marrë të institucioneve, sepse në fund fare çdo kush do gjykojë dokumentet që janë prodhuar, procedura që është ndjekur dhe tërësinë e vendimarrjes, sepse një individ nuk vendos për gjitha, vetëm kur ka raste ekstreme, siç ka pasur për shembull pretendime kur njëri prej anëtarëve ka vendosur duke mos qenë në Shqipëri dhe ka firmosur një dokument, por që duhet verifikuar. Problemi kryesor, mendoj, nuk janë të gjërat e vogla, se dhe ne kemi parlament sot me 122 deputet, dhe kemi sot deputet që voton nga SBA-ja kur votojnë ligjin në Shqipëri, dhe kemi nxjerr dokument publik për këtë gjë, që është absurde. Ose kemi skena të tilla, domthon me ministri e tjera që ju dini që s'kemi ministër të jashtëm në funksion, po kemi të deleguar për një periudhë gjatë. Kështu që janë problematika të sistemin tërësi. Ajo çfarë dëmton procesin, nuk janë gjërat e tilla të vogla, se në fund fare drejtësia për qytetarin nuk janë të struktura. Drejtësia për qytetarin është gjykata dhe prokuroria, dera ku shkon për të kërkuar drejtën. Nuk shko askush në KPA apo KPK për të kërkuar drejtën. Shkojnë në gjykata dhe në prokurori. Këto organe duhet jenë tërësisht me një standard. Deri tani nuk kanë pasur një standard. Ka pasur vonesa dhe ndonjëherë vonesa nuk janë të rastishme. Janë që dikush promovohet në karrierë, të marrë vendime, dhe ose vendimet saktuara të kalojnë afatin e kërkuar. Dhe për këtë gjëra do duhet kishe hetim të brendshëm dhe do duhet kishe reflektim, do duhet kishe nga individët që kanë marrë mandate, dhe janë mandatet më të mëdha janë mandatet më gjata në Shqipëri, janë gjitha 5 deri në 10 vjeçare, kështu që janë pa krahasueshme me asnjë tjetër në Shqipëri. Dhe këto mandate duhet thënë në të mirë publike, në përgjegjësi publike, dhe për këtë meriton një analizë. Por e përsëris, analizën nuk mund t'ja bëj parlamenti. Javën e kaluar Komisioni i Ligjit tha parlamenti do t'ja bëj dhe ne do ja bëjmë. Po si mund t'ja bëjnë individët që kanë konflikt interesi dhe janë politikanë që janë subjekte të hetimit? Atje dhe 2 prej tyre janë madje direkt subjekte të hetimit dhe njëri që përfshirë në atë tregun e famshëm të votave në Dibër. Si mund ta bëjnë individët, kjo është një paradoks i madh, si mund ta bëjë kryeministri, si mund ta bëjë presidenti kur është pjesë e subjektit? Si mund të kërkosh të vinë një trup ndërkombëtar e re që të kontrollojë trupën ndërkombëtare në Shqipëri? Këto janë lojra dhe kam përshtypjen janë lojra afat shkurtra. Duhet vetë institucionet të vinë në një presion publik që gjithat besim që ua kemi dhënë na kthejnë minimalisht me një shërbim më të mirë sa shërbimi që kemi pasur dje me KLD dhe strukturat e tjera. Dhe për ta mbyllur do doja një mendim ndoshta jashtë të qenit konkret, por më shumë si një ndjesi tuaj, zoti Shano e përmendi edhe pak më herët. Mendoni se do të kemi në pranga krerë të lartë të shtetit ose siç preferojnë të quajnë të vetë punësuarit e ambasadës amerikane këtu, peshë të mëdhenj. Po të edhe është një vështrim në gjithë pesimizmin në popull, kërkesa e tyre do të ishte pikërisht kjo. Apo nëse bie njëri merr me vete edhe të tjerë dhe kjo është ndoshta edhe kleçka më e madhe që po e mban pezull të gjithë këtë proces. Unë praktikisht jam pesimist në këtë drejtim, nuk besoj që në aspektin afashshkurtë të dëshojmë ndonjë personazh të njohur publik, nga ata që flas që kanë pushtet ose kanë pasur pushtet përballë me drejtësinë. Ne kemi dosje të gatshme, është rasti i Durrësit, janë rastet e tjera, janë politikanëve të cilët ndalohen nga SBA-ja dhe janë shpallur në mënyrë publike. Kemi individ tjerë të cilët akuzohen për vepra konkrete penale dhe asnjë prej tyre nuk është përballë me drejtësinë deri tani. Do duhet një maturim, do duhet ndoshta plotësimi i Byros Kombëtare të Hetimit dhe do duhet kohë për këtë gjë. Por është ndryshe të presim se nuk i kemi struktura dhe ndryshe të presim se nuk kemi besim që do ndodh. Dhe le të shpresojmë që do ndodh, sepse nuk ka rrugëzitje tjetër. Nëse ne nuk do kemi politikan të korruptuar, zyrtar të korruptuar që përballen me drejtësinë, ka dështuar reforma, ka dështuar demokracia dhe ka dështuar edhe shpresa jonë dhe ndoshta edhe premtimi edhe që kemi dhënë që Shqipëria do jetë një ditë një vend europian i vërtet. Kështu që është një lloj detyrimi, një lloj borxhi që i kemi kësaj shoqërie, por që nuk varet nga ne, kërkon shumë aktor, kërkon shumë vullnet, kërkon shumë përgjegjësi dhe në përsëris Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë një përgjegjësi dhe një rol veçantë të drejtim. Zoti Shano, kur besoni se do të kapet apo do të bjerë në pranga peshku i madh? Apo nuk besoni fare? Atëherë, unë kam të njëjtën gradë pesimizmi si Afrimi dhe si shumica e shqiptarëve, të cilët planifikojnë çdo darkë se si të largohen nga ky vend. Dhe kjo është pak po e sigurt që tregon edhe çfarë mendojnë ata për të gjitha këto procese. Më lejo të them që në gjykimin tim personal, që e kam shprehur edhe me shkrim, unë mendoj që shteti shqiptar sot qeveriset nga të pandehur, ose që në një shtet normal do ishin marrë të pandehur.
të gjithë këta nuk kanë asnjë interes që ta avancojnë me reformën në drejtësi, pra edhe me rezultatet e saj që do ishin kapja e një peshku të madh. Jam i sigurt që në rast se kjo ndodh, do ndodhi vetëm për shkak të një insistimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, më shumë se sa nga një vullnet vrull i brendshëm i shoqërisë shqiptare, e cila më shumë se sa konkurrencën dhe ndershmërinë preferon privilegjin dhe domethënë leadershipet politike që do ishin ato të cilat do ta ndryshonin këtë kulturë, në vend që ta ndryshonin e kanë forcuar, e kanë kalcifikuar edhe promovuar këtë lloj kulture, pra për të siguruar një jetë të qetë vetes së tyre. Mbeten pesimist, por ama do bëja çdo gjë në dorën time për ta inkurajuar që kjo të ndodhte. Të dy pesimist për peshqit e mëdhenj, por çfarë do të ham këtë vit, zoti Krasniqi? Denisa, unë do ju bëj edhe një krahasim për ta bërë edhe pak më thjesht edhe për qytetarët, se duket sikur peshku i madh është histori filmash, por në fakt në det e ke vështirë për të kapur peshk madh dhe peshk vogël. Këta tanet janë rezervat, është i vogël, çfarëdo që të hedhësh grep, kap një ose dy. Kështu që mjafto të hedh dikush diku dhe çdo lloj dosje ka dikë nga pas. Edhe minimalisht atë standard që ju kërkuam për gjyqtarët e prokurorit që shkarkuam, sikur një pjesë atij standardit të zbatohet për politikanët, Shqipëria do pastrohej nga shumë elementë që janë bërë pengesë për Shqipërinë. Dhe së fundi, nëse ambasadori amerikanë deklaroi që ka një marrëveshje pazare për pengimin e reformës në drejtësi, unë pres që edhe Bashkimi Evropian të reagojë e thotë ka një marrëveshje dhe pazar për pengimin e procesit të integrimit të Shqipërisë. Është e pafalshme që Shqipëria në momentin e saj më historik ndaj procesit të integrimit, gjatë 6 muajve të fundit nuk ka absolutisht asnjë progres në drejtim të integrimit dhe nuk ka asnjë agjendë konkrete për shkuar në tetor në nëntor me një ndryshim nga kriteret e vendosura nga Bashkimi Evropian dhe nga Parlamenti Gjerman. Dhe kjo ndodh ditën për diell, asnjë nuk marr përgjegjësi, askush nuk flet për ta dhe ata nuk kanë as presionin për ta bërë këtë gjë. Çfarë do thotë që ata nuk e duan këtë gjë, sepse po ta donin, minimalisht nuk do harxhonin tërë ditën në rrjetet sociale duke fyer sharë, duke fol me militantët dhe duke dhanë urdhra, vishu, bëj, kollitu, laj, e tjerë, dhe nuk merren me detyra për cilat i paguajmë nga taksat tona, dhe janë detyrat kushtetuese për të përmbushur në raport me Bashkimin Evropian. Po e përsëris edhe një herë pyetjen e fundit në fakt, meqense jeni të dy pesimist për peshqit e mëdhenj, çfarë do të ham këtë verë, këtë vit? Atëherë, më lejo të themi diçka, domethënë, unë jam pesimist sepse shoh pezullin, atë palëvizjen e ajrit që do duhet të shoqëronte një reformë kaq të dëshiruar nga shqiptarët. Ajri është pezull, por ama jam i sigurt që nëse fillon të bjeri gjithë klasa politike shqiptare do rinovohet brenda një periudhe shumë të shkurtër, efekti domino do jetë i paparë në ndonjë vend tjetër, me thënë të drejtën, sepse aq të forta janë fijet që lidhin përfitimet nga politika me politikanët, që sikundër thash edhe në fillim, është shumë e thjeshtë që ti qëmtosh edhe me një rregull treshi. Këtë verë, unë shpresoj që t'jem në gjendje të bëj plazh një herë atë parë, me thënë të drejtën. Kjo është gjëja kryesore. Unë nuk pres që kjo verë të sjelli lëvizje shumë të mëdha në arenën politike, bile mendoj që balozët e politikës mezi shpresin që të vi vera në mënyrë që siç e kanë zakon në gjithë këto vite të stopojnë të gjitha proceset, për t'i shtyrë nga shtatori, ndoshta i fusin edhe ndonjë ku diun pjatë me ngjalat ndokund, si ato që jemi mësuar të shohim. Por edhe një herë, pesimizmi im, po besoj dhe i Afrimit, lidhet me faktin që ata njerëzit që do duhet të dilin në rrugë për të shtyrë fort që këto gjëra të ndodhin, lidhen me faktin që Shqipëria po boshatiset me një ritëm të frikshëm. Zoti Krasniqi, për ta mbyllur? Edhe unë praktikisht e shoh më shumë serioze situatën, sepse do jetë vera më varfër për shqiptarët. Në kriza ekonomike ka prekur çdo familje dhe sidomos muajt e fundit, kosti i ekonomisë është jashtëzakonisht i lartë. Edhe çfarë ndodh një vend të varfër, sidomos pa tradita demokratike si Shqipëria,
sa më të varfër të jetë shoqëria, aq më pak zëra raguz do ketë dhe aq më shumë qytetarët do i binden organeve supreme. Kushdo qofshin ato, partive, udhëheqësve politik e tjerë të cilët nuk do menaxhojnë me shtetin demokracinë, po do menaxhojnë të varfrinë. Dhe të menaxhosh varfrinë do të thotë ti mbash 25 me aqeskën e famshme me 2-3 ushqime. Dhe kjo do ishte lajmi më i keq për Shqipërinë nëse kjo vazhdon, dhe do ishte lajmi më i keq jo për të kërkuar për të arrestuar një ring të periull, për parë dike është si shembull, por për të menduar çfarë do ndodhë me Shqipërinë në vitet e ardhshëm, sepse pritet që të dhënat e Bankës Botërore janë për një rënje deri në 8% të ekonomisë shqiptare, çfarë do thotë valë të re emigrimi, mungesë investimesh, mungesë perspektive, dëmtimi i brezit të ri, i shkollës, i jetës publike, gjithçka e tjetër. Dhe për këtë duhet të ketë përgjigje. Gjithë flasin për gjithçka, po vetëm për këtë nuk flet askush. Mirë, përpara se t'ju uroj një fundjavë të qetë edhe juve nga studio jon, po ju bëj këtë urim përmes një postimi të vetëm pak çasteve më parë në fakt, i cili na uron të gjithëve një fundjavë të qetë dhe na kujton se edhe kjo javë do të vijojë si ajo e shkuara. Ishte ky një reagim i kryeministrit Rama vetëm pak çaste më parë. Përsëri me kode po e mbyllim edhe këtë edicion bashkë me ju. Faleminderit zoti Shano, faleminderit zoti Krasniqi. Merci. Merci.